Mos e djeve kapeni ju, nuk skap se me kërku më stacionet e taksit e me ty. Ta. Fje këtu, Po çfarë po ndodh, domethënë është bëhet shumë rëmuj, nuk ka kapacitete. Akoma mi fjalë jam pozitiv. Vin njerëz nuk dinë. Nuk dinë të orientohen. Ska, akoma se. Mhm. Janë si të hallakat. Janë si ta e kuptoj. Dhe ai vjen këtu. E thotë shko këtu buzë. Informacion atje që dera s'ka më informacion se të ketë recepcionisti të flasi për. Nuk ka një recepcionist aty? Sa të thoi, ku ka recepcionist? Që t'ju japi informacion, t'ju orientoj. Ja, fare. Fare. E guptaj. Ka si, vetëm ati veç me mor legët. Nuk, vetëm për kash. Gjithsesi, juve ju pyetën për këtë ndryshimin? Ndryshimin... Ja, qa t'ash vidim, kush pyet, kush do t'pyet? Ku ti mu shet me legët e bashkiz, me i fjallë, kush do qitë vi, ka më të thonë... Mund t'ju qoj edhe diku tjetër. Ja, diku tjetër. Sepse është era e tretë që ju lëvizin. Ju keni qenë te Ishparku, te Dogana dhe tani keni ardhur te Teza e Kamzës. Ne ardhëm te ti. Krye bashkiapët. Lalieri. Aha. Kemi druga, parku, te Dogana. Nga do... U bo reklam. O, që të bo... Ka bo të minaleri. Ski toalete dhe i para 2 vjetës. Edhe të kolesi u vunë, u vunë. E kuptaj. Si toalete një vjetë. Tani ju sëllu. Vullet të vajtë, pasi dolen do të gazetarën për fikse, pra i të dhonë. Emision e përdenë në sëse. I bu, fjala, i boni atë dy mura aty dhe boni toalet. Dhe toalet si ishte, ishte toalet si thoshtë ati. A, kuftaj. Ishte veç për femë, veç për gra, për murat. Aj, ku ishin murat, ishin gra, i ku ma betë. Edhe në parashitet e njëta situatë dhe këtu. Italioni kur ndërtohen dhe e parë bo toaletin. Po këtu, momentalisht këtu? U së disë ku ka toalete këtu. Dukua t'i ka fundi, kërë pashti do që foli kërë bashkëngu jënë, dukua t'i ka fundi, e plej që po bote këtë shtrimin, a ne toaletes, po toaleti e tje, jo këtu. A e kuftar. Ku të shkëje? A e së po ditë në zetë do të buzit. A e kuftar. Po është rëmuj herë. Rëmuj, si fillim. Si fillim. Rëmujt. Rëmujt.